Mirë mbroma dhe mirë se ardhat. Mirë se gjetëm. Si mirë prit në studio, Kaula, mirë se erdhe. Sret, faleminderit për kohën, hajdeni të lutem. Se e kemi bu tamam si arin e bowlingut këtu, ullu një reatojoni. Faleminderit për kohën, në cimi ju pas. Faleminderit edhe juve. Dhe urime për çdo sukses, që me siguri nuk janë të gjitha këto, besojën, në studion tonë. Por knacit ju kemi, Kaula, ta nis me ty se emër shumë të veçantë, sa po e dëgjova tash, wow, s'pas kam dëgjuar ndonjëherë Kaula. Ka ndonjë kuptim kështu më të thellë ose në histori mbrapa? Emri Kaula ka kuptimin që ka veçori të bukura. E unë shpresoj që këtij emri më ia dhoni fare epitete, me veprimet mia, po besoj që jam të e bu të pamundurën për me mbajt këtë emër që e kam. Po jepni të dy a kuptim njëra tjetrës, edhe ti emrit edhe emri ty. Nësret fakti që edhe Kaula ka ndjekur këtë rrugën edhe pasionin për bowlingun, a i bie që ju të dy në raport me antarë tjerë të familjes të qëndroni më shumë kohë së bashku, sepse ju lidh bowling? Po, realisht është nuk mund edhe tjetë ndryshe kur të miresh me të njëjtin sport, se unë e kam edhe djalin e vogël, Nadin, ajo është futbollist, unë kaloj kohë edhe me ta shumë se e përcjellin në stërvitje në lojë, mirë po me ka ulë normal prej veçli, se kjo ka fillu prin moshës 5-6 vjetë, se është fëmija i parë, edhe kjo u rrit në arenë bowlingut, do më onë të më përcjell mua dhe faktikisht në moshën 7 vjetëve që ka fillu edhe me lujtë, kështu që shumicën e kohës edhe në udhime dhe... Jeni bashkë. A gjelozojnë vllezërit më të vegjël ose mami? Ta që akum njësune me gjelozu. Jo, po vetë shaka, po që përmendje kemi edhe vllavin e vogël, e kemi me një të ardhme shpesoj shumë të ndritshme, e kemi Nadin me futboll. E tash kur po kemi ka njerë ushtrime ose gara, jo ka me shku me Nadin, po jo se me mund është me arë. Amo jo, shumë nina krenore. Është një farë konflikti, interesi tash në familje. Po tash të një përshkoj një pari. Po vllau i tjetër, ka kështu pasion në një sport? Edhe Gjunejdi është i angazhum në bowling, ka fillu 2025, ndërmon vitin e kalum, ka fillu veç në gara dhe është shpall juniori maj miri, ka talent. Pra rrugës e kemi edhe atë. Po nuk është prej sportet që e kemi imponu, po ma heret në hymje ti e bane një hymje interesante dhe gabimi maj madhe i njerëzve bëhet që shkojnë bowling, se bowling është një sport, një atrakcion ku mund është njëtë në kohë dhe mu taku me shok ose me partnerat punës, mund është njëtë në kohë. Dhe me ushtuj pak prej energjisë edhe ngarkesës ditore. Është shumë sport atraktiv edhe në njëtë në anë që ata që ka nervozu ditën, mund është paraminu si pina edhe kështë që shkarku është totalisht. Aja, keni mësu mamit, më falë se ndërprej, aja keni mësu mamit disa prej teknikave, që edhe ajo, kur të luani bashkë si familje, të mos jetë humpse, edhe pse ma mërmendja që del fituse. Ka mësu teknika, po nuk është që nga bjenë shumë me lujt me familje, se për shkak që jemë shumë të nga shumë për krasë, të kemi për krasë më atë madhe. Tifoze, bravo. Edhe ajo din, nuk është që nuk din. Herën e fundit, kur kemi lujt bile bani pak challenge, edhe bardha e bani pak challenge, nuk i la ju tregoj që këtë talent nuk e keni veç pi bovi. Faktikisht, është edhe si fakt ku në qëfë se shef teknik, shef njerës që shpollujnë, ti e blenë me sy. Kjo ka ndodhë edhe me mu personalisht për shkak që shqecek edhe babi unë e kum pas një farë komoditetin në qendrat bowlingut, u kom fillimi kur unë e kum pa veç babin duke lujt bowling. Edhe ka qenë ndoshta me thonë ma i veçantë për kitë lojtarëve tjerë në garat ku ka marrë pjesë edhe unë jam gonë në si kamere cila e kum bleq do lëvizit që ka bu babi edhe kur kum pasën e mundësin me lujtë unë e ju mundu me paraqit. Cilat lëvizit kam bu për shtypja së kohë, që ndoshta edhe ke pyet vetën derisa s'ke hy në ujra të bowlingut, me thonë pse po e bon kështu, ose pse po e bon këtë lëvizje. Po që ajo konë, me thonë pyetja ma kryesore cila më ka shti gjithmonë mund me një farë kuriozitetit që me provu, me njëherë me thonë po du që tash me shku me lutë bowling, se e po është babin të e bun ashta, ajo s'ka pos as një afekt në lojnë, ndështë ta babi veç kamën e djathë, ka shty veç pak ma për masë të majtën, unë këmë thonë
që kanë ashta e bën strajk edhe këmë thonë hajta bëj edhe onë edhe pësa janë nështa nuk kanë ndiku kur gjë heq në loj, po ju mundu çdo herë me blejt gjithë shka që e ka bu babi në loj, sidomos edhe teknikën, po të njëjtën kohë edhe gjujtjen e topit, edhe shpresoj që saktësinë që e ka babi dhe mentalitetin që e ka në këtë sport, shpresoj që të ardhmen edhe one mu mundu bile që ato me ble në gjysë nështa me marë. Biles edhe mund bëhesh ma e mirë, se jo më këtë thonë që në zënë si mund bëhesh më i mirë se... Probabiliteti po. Unë realisht, unë e kam kaulen edhe qik, po i kam edhe 3-4 lejtarë tjerë që realisht edhe nuk janë qytetit pikajt vimna prej Gjilanit, po unë nuk kem bajt kur në fshetsi dhe ma në teknikën edhe dhe gja, sepse unë e kum ditë që herët avon, aj lejtarë kam me dalë edhe kam me përfacu Kosovën edhe si korën mrapa ti që jam në arenë aty edhe gëzona kanë më gëzu edhe shumë qytetar me atë sukses. Nuk kom majtë kur gjë më sheft me thonë diçka që i kom ofru vajzës teme, aty në vi kom më shef. Jem qasi tipi, unë jam gjithherë s'kam qef me majtë diçka, kam qef gjithherë ata që e kam me dhonë të tjertë dhe normal, gjdo trener du të me dasht generatat e reja mi ba ma të mirë se vetë, se të ke fundit edhe aja është edhe detyra e një trenerit, me lanë generata në të armen, sepse generat pas generate na shkojmë të ungrit, edhe pse tash për momentin jem shumë mirë, që ndrojmë në... E ke mendu në njëherë Nusret, që kjo do tjetë një sport, nëse shumica njerëzve pra e shohin bowlingun si një rekreacion edhe e bëjnë sa për qejf, nuk është se kanë atë vëmendjen si ti përmirësoj lëvizjet ose ta fitoj. E ke mendu që do ta kthesh në diçka profesionale edhe që mbase në vite më përpara nuk është marrë edhe fort seriozisht ose se ka pas këtë peshën sot që ta ketë edhe federatën e vetë edhe të kryohen edhe të mbahen edhe gara mes profesionistëve? Realisht, unë me bowling kom fillu në 2011 si krejt këta që i përmend rekreacion, mirë po më ka pëlqy pak ma shumë, sepse unë edhe ashtu nuk e kam bowlingu në sportin e parë, unë jam ish futbolist dhe në vitin 2003 unë kam qenë aktiv, edhe mas mbylljes karierës... A ne sen përbashkët futbolin me bowlingun? Jo, nuk ka të përbashkët, po sportistat gjithherë janë të prinën sportin tjetër, kur dalin pensionohen me një farforme ose lanë për një lëndim ose një arsye tjetër, janë ma të prinën me qenë shumë ma të shpejt edhe shumë ma të mirë në sportin tjetër. Në atë kohë, kur e kom fillu unë, në 2011-2012, unë i kom gjetë një grupë shumë të vogël të njerëzve, sepse nështë ju nuk e manin men ose se keni informatën, bowlingu në Kosovë ka fillu pi 2006-ës. Në mshirë, dhe më në është hapë bowlingu, bowling, edhe në atë kohë ka pas grupacione që kanë lujtë të mënyrë të organizume, po në grupet vogla. Qa që rej po duk në dhe se majtë men sta, faldi. Jo, kam fjallën për publikun se dhe ma në atëherë ka fillu edhe pastaj tani unë kur jemi involvu, jemi organizu ma shumë, edhe në 2011, në 2013 nave që kemi formu federatën, unë jam një ndër themelus të federatës, edhe në 2015 veç jemi pranu në Federatë Botnore Evropiane, edhe kemi fillu me ligë, edhe kemi fillu me gara edhe jashtë vendit. Kështu që në 2016 kemi fillu edhe me organizim të garave internacionale Kosovë, që është edhe një hap shumë që duhet me konë shumë i pregaditën, për domon kemi hecë shumë shpejt. Bowlingu është një sport që luhet shumë. Me këshyrë në nivel botnor, e cekë edhe tim fillim, nuk ka dikush që të pak të njerë dy nuk ka qenë. Domon frekuentohet shumë ma shumë si sport, që aje sport. Të ke fundit rekreacion po është sport. Mirë po, sa ka me konë serios, ka me konë shumë ma serios, edhe është kemi hecë me hapa shumë shpejt, edhe besoj që kemi me hecë hala dhe ma shumë në këto vitet në VM, sa që edhe kemi me pas shumë shpejt edhe kampionatin botnor të organizum në Kosovë, kampionatin evropian, që besa edhe kupën e kampionëve Evropës, sepse jem të gatshëm përveç infrastrukturës. Infrastrukturës po besojmë që Aty qalojmë pak, a? Ministria e Kulturës, Rinisë e Sportit na ka nimu me një pajisje shumë profesionale. Besoj që mas asaj pajisje kam ja ba dhe shpijen asaj pajisje dveçan, që do të thot një arenë nacionale që kam me konë shumë që ka me zhvillu këtë sport, sepse
bowlingu fillon me ligën universitare, me shkollat mesme fillore, që besa edhe me korporata që hinë aty edhe bizneset edhe televizionet, edhe ka mu bo dhe një farloj showe. Dhe ma një jep krejta mundësit bowlingu, edhe nuk do të mu pregadit diçka... Vim nesi stafi ATV-s edhe po e provojmë. Po mos mi përmem, Nuk e di si janë. Arbër, a je heq i mirë në bowling? Më varet për disponimit njerë, ka njerë ndodhë. Arbëri e ka që atë mirë që të njëjtën kohë gjunë, kër e ka radhen edhe këthejt bën muzikë prapë. Dhe ma në kjo është shumë e mirë që mënët me bën në bowling. Po, nashta shumë televizione i keni mujt me punë, e keni të një shansën me mujt edhe në bowling. Ajo, me si mbyll, bile. Është qashtje teknike se ndodhë, për shambull, 2 gjujtje i bëj perfekte edhe tani të nota shkon kejt hoq. Kjo është që bjen fokusi. Ose rritet adrenalina dhe menën ti që gjdo gjujtje kime bo njejt, e pastaj ti nuk e ki fokusin. Shumicën e rastev janë disa sheja në pistën e bowlingut, ku janë orientuse, edhe në këtë rast ti dush me pas gjithher fokusin të to, e jo mi këshyr krejt pinat. Se nuk e di sa keni vrejt, kur jetë një pin, e ki fokusin shumë të madhe dhe shpesher e gjunë drejt në ta. E pse kur janë kejt pinat nuk e bën, se ti je i që orientum, ty do këtë për t'jetu i këshyr krejt, nuk je i fokusum me një target, se kjo hen në sportet precize, si kur me armë, kur gjunë, nëse se ki fokusin 100% të targeti është shumë probleme. A përmirësohet preciziteti? është pytje komplet personale, dhe me thonë huqjet që mujmë i bone, edhe në një gjatë shumë të letë, nëse marrë me gjujt, nuk jam as pak precize. A mundet me u përmirësu, dhe me thonë nëse ushtran edhe punën në ta? Unë për shemë, kër i mësej lojtarë të ri, i mësej në 3 faza, në 4 faza. Mas pari, i mësej qysh me hecë në approach. Approach është aja pjesa ku hecë pej fillimit pistës deri aty ku e gjunë. Se aty është një vi, ku pista i ka 2 senzora anash. Nëse veç maja e gishtave ose e këpucës hinë të foul line, a i të referon foul. është njëjtë sikur me dalë topi në futbol jashtë vijës ansore ose në korner. Tash, momentin që i mësej me ecë, atëher i mësej me gjujt. Me lëshu topin me fell që i thojmë na me hok. Masit të mësohet me gjujt topin, me fell që unë e mësej tani që shdojt me gjujt në target. Do më honë dhe ajo është... Janë etapa që shkojnë gradualisht. Nëse ke bo këto 2 atë parat mirë, atëherë tretën jo, po, kisha pas sheft me njës të paktën, kur së është bonë. Kaula, a je në pikën që nuk ja huq asë njëherë? Kom ri, ofër jam, po normalisht preciziteti pos fokusit e dënë atë punën e vazhdushme. Që se ti nuk i eksperiencë, nuk e din për shambull qka është frika, qka është stresi, atëherë ti kime pas gjithmon problem, se ti kur t'jenë në comfort zonën tënde, ti kur nuk i me huq. Gjithë kime qenë gjujtjet mira, po kur jenë në presion, atëherë kime po një verzion këtë tjetër tëndin, tash problemi është veç ato me e kalu. Nëse ti e kalon ato dhe mendoj që puna e bën për me e kalu që atë fazë, e une jam në mes të qasoj faze dhe jam të punu shumë për me kalu. Mendoj që ka njerë edhe musha pak e bënd vetën eksperienca. O kove të fundit, si do mos edhe vitin e kalu më ka ra medalë shumë jashtë Kosovës, medalë në turnirën kampionate evropiane, edhe mendoj që vitin e kalu më ka ndimu kjo shumë, për me pas se ku bëjo në gabime kur jam në presion, edhe kur të vita në Kosovë, që kam vynë mu me përmirësu. Duket nga trofet që kësirë në Kosovë. Nëse babi ti ka mësu krejt etapat edhe zhvillimin e bowlingut, a ka diçka që ti ke mësu babit, ose që babi ka mësu gjatë eksperiencës me ti? Po, babi i ka ra me u mirë ndoshta me shumë lojtarë tjerë, po nuk besoj ndoshta që mundet me pas një të ndjesi kur esha për shamu qikën e vetë. Po pra? Të fitu kështë që po mendoj që qatë ndjesi e re, ja kumpru ndoshta në sport. është shumë ndjesi e mirë edhe është knatësi kur treneri jëtë është baba jëtë, për shkak që ki shprehen emocione shumë të sinqerta, shumë të vërteta dhe ndoshta që janë të... nuk më nëshë mja dho një fjallë për me e përshkruat emocion.
si për të mirë, si për të keq, po mendoj që ato nështë ja ku më ofru, edhe si sportiste, po edhe si vajza e ti. Sa arrini me mbajt, ose gjatë ushtrimeve dhe ose gjatë turnireve, garave ku merë pjesë, sa arrini me qëndrunat raportin si trajner dhe lojtare, apo është e pa mundun pa u përfshi emocionalisht? Po pyetësin në Rumani, ishken në kupën e kampionëve herën e fundit në Austri edhe në IBIBO, në International Tournament që kënë fundit e patëm në Rumani për vitin e kalum, kënë që kjo pyetje. Po kjo jo në formën shëbane ti, po ata e bëjshin në këtë formë. Qysh po ka mundësi dhe këtë ti, me majtë raportin mrena lojës, trener lojtare, dhe më thonë me i thonë komandat edhe ajo mi pranu komandat, si kur jo mësë më kanë kur gjë me zveti, kurse kur po dilni jashtë, dhe ke jeni të hareshëm, jeni avdhin, tash po edhe mjavë të regu është problem me kuptu, kështë që s'mi të regaj është diçka që buron të i brenda. Ajo është e mirë që e kina ndërtu, po ma herët e përmendi që nuk është njëjtë si kur fëmijën tënë me pas të mësuese, të i nejtë në këshillime me një gardë të madhe, si kur lojtarin tjetër. Me spjegu figurativisht, me atë lojtarin tjetër ndridhet kej trupi e zemra me këta mzinet edhe fryma. Apo kuptan është që kjo, që e njën ti pak ma shumë me fëmijën tënë, jo që ti ki qef kjo me fitu, e aj tjetëri bani që ka bani së, se për mu jenë të njëjtë, po me fëmijën tënë ti e njën se, shamull, momentin që e shetë që është të vujt në pist, ti vun bashk me ta. Kurse me atë tjetërin e ki macet, muno është me relaksu se e shetë që nuk ka mundësi. Dëmonë që kjo është në dalimi mes lojtarit që e ki edhe fëmi, edhe lojtarit që nuk e ki faktikisht gjakut tënë, në kuptimin sepse ajo është genetike edhe është e natyrshme, së mënësh me dalë ti pej natyres tonë. Na, përse përngjojna shumë, edhe në shikim të parë, ka pas raste kur për shembull moshatar të men në bowling, ka ardhë u qudit, më ka thonë tja, babe ki këta, e ku më thonë, po pse? Edhe nuk ka pas, po. Qëta besoj që e kena pas shumë të mirë edhe gjithmonë mundohemi me mbajt për shkak që në qofë se na me të vërtet i shprejmi këtë emocionet që i kemi si babe bi në pist atëherë nuk ka sens. Sporti është sport, jeta në familje si babe bi është babe bi, kur të hen në lojë në pist, është disiplinë, është sport. Kjo është që aja dëmonë, është disiplinë, është mindset që ti dush nëse dënë profesionalisht, në ata shimi i në gara ndërkomtare, në ata shim me një farforme, jem të bo gara me kejtë Evropën, mos të me dhe me kejtë botën, kështu që ata janë shumë ma përpara se na po flasë tu njës për i shtetit edhe prej financave, prej shumë gjana, po na nuk jem me këto që i kem, që nuk jem keq tash, jem të bagara dhe jem të i sfidu, që me një farforme me dhonë edhe këta si informatë nuk është diçka fshetësi. Për shembull, vitin e kalum, treneri i Gjermanis, ja ishëm në kupën e kampionëve, ka ulaj kishke 16 vjetë, ato tash ishëm të lujtë me seniore, ato 23, 25, 20, ta po më vjen keq, po edhe një vjetë, 2, tha naskina qka me lypë në këtë garë, ishke fjalla për shka ka ullë, se për vend parë s'kem, e kjo është diçka që ti për një moment të mburrësh me punën që e ke bo. Po kjo u dasht me pas andra, pas taj me punu për tu, që mës me met veç andra, edhe sat jem ku jem, edhe normal s'kina munal, deri sat që thojt na lodh suksesi, po suksesi edhe punë të mira nuk të lodhin kur. Me që kam këtu, si kampion që jeni, nuk mundem pa ju shfrytzu pak për disa këshilla falas dhe teknika që ata që të paktën e bëjmë për qejf, ose edhe dikush që e synon ta nis profesionalisht të mirët me të. Për shembull, e nisim nga pesha e topit. Ka variante të ndryshme të atyre që sigurisht po them janë jo profesionist. Dikush thot merr topin më të lehtë se është më kollaj të qëllosh në shenjë, dikush tjetër merr peshën më të rëndë se është më lehtë të qëndrojë në binar. Cila është dallimi i peshave që zgjedhim topin? Topat jo profesional, që i thojmë na house ball, që i shefni zakonisht kur shkoni në bowling, ata fillojnë për numri 6 e deri të numri 14. Domthon peshat varirojnë, ato janë me LBS, domthon 14 LBS i bjen që aty ofër 5 kg e diçka. Tash, nuk është me rëndësi pesha e topit çka është targeti, ku gjun. Mirë, për nëse gjun me një top 6 në target ku duhet mu bo strike,
edhe ai tjetri gjun, lojtari tjetër, oponenti gjun me top 4 metra aty, probabiliteti është që pesha mi shty këta pinat ma shumë edhe mi rëzu krejt, kurse topi jëtë ma i letë nuk i rëzan. Pse? Pse si rëzan? Sepse pesha është e vogël. Kur ti godit pinat e pare dhe dytin, ai e hup orientimin. Nuk mund me deportu në pina sepse s'ka pesh. Është njëjtë sikur me shty një derë e nuk i pesh, edhe aja ma shumë të shty një derë aty, se që e shty një derë në te. Dhe ma është çështje fizike. Nuk do me thonë që dush me gjujt hez, se zakonisht njerëz gabimin e parë që e bojnë marrin hez e sherë edhe hin pista atje dhe ka mundësi edhe me ardhë deri te lëndimi. Sa ma qetë me gjujt, sa ma natyrshëm, na i thojna vallëzim i letë. I kjo puna e komve, se ma përmendi edhe Kaula ma herët që t'ka vjedh... Që ka njës kërreshtja për studies. Po, se dhe sidomos kur po isha, është... Edhe është sport zotninjën me golfin, që është faktikisht një farë sporti ka gjë i kategorisë, edhe pse nuk do të mu konsideru ashtu, se më në gjdo kush me shku edhe u bo atraktiv. Unë i kësha demonstru një dy... Mas pari i kësha të regu që kë pen që do këtë shumë i thjesht, është shumë i randë. A është i randë? është ma shumë se 1 kilogrami. Ma shumë se 1 kilogrami. Ta shlogarit e këshamull aty i ki 10 pina, kur ti bëjsh bashk, do më honë i kije një 12 kilogram. A mo ti tu e godit me top 6, për shamull këtë rast. A i 6 që i ka 4 kilogram. 4 kilogram vësë 10 kilogramve. Bjem poshtë me një gjashi. Do të me pos forcë shtytje. Pastaj, këta pinat kur i sheti, kur i shen drejtim prej anës ku gjunë, do kënë na ke pos afer, a mo logarite, ka që jenë largë njoni me tjetrin. Po kur e këshyrë në kitë pozicion ti, ty do këtë që jenë shumë afer. Edhe kur e goditi me top, për shemull këtu, kjo shkën qërë sa largë shkën, edhe se roka tjetrin. Ati kur e shen shikim par, ty do këtë që janë shumë afer. E dyta, që këtë top, në shumicën e raste, vi shen njerës të ishtis ta gishta. Po. Eshe? Nuk bën në këtë formë. Nuk do të të që zbën, se ti, për deri sa e gjunë, nuk është problem. Po forma është qështu. Qëtë formë. Do mon, këta dy jesin jashtë. Mund është edhe mi majtë afer, po pozicioni është si me pasën topin sa ma të përthekum. Gjujtja kështu? Gjujtja, cilën kamere kam fokusin në qatë pozit. Dhe mon, na jem në qatë pozit. Momentin që nisësh, sen i parë që e bojnë gabimin është, e majnë topin. Topin nuk mahat, se qështu ti harxhan energjia dhe e lodhë krajnë. Po qatë du të me bo, ligji lavjerësit, që? A pëshe formen që kam? Qëre? As një kashore lodhje. Momentin që unë e tërheqi dorën, unë tash jem të e majtë peshen e topit. A tash në kitë pozit, topi është të nejtë, se kraj s'ka ku shkan ma, dhe më në krahrori është i drejtë. Momentin që nismi me gjujt, gjithëherë shkan që kjo pozit, që kjo kam përfundan. Pse përfundan që kjo? Se që kjo du të me shku ma qiknej, për me ardhë pozita, topin ku po dhe me gjujt. Se topin ti nuk gudzan me gjujt, kur jenë qitë pozit, me gjujt qështu. Se topi tani bjen në kanal. Shpesh herë njerëz mendojnë që pista është e lakume. Po jo, momentin që ti e gjunë, që e ka merë ku është, momentin që dora shkan qështu, ka me shku topi ka me shku në drejtim. Nëse e nëzirë në qitë pozit, topi prap ka me shku në formë devijume. Kurse në momentin që më rinë të pozitën e fundit, ti ke me shku në qitë pozit, edhe këshëre, dhe më hanë, e gjunë Gjuhet e orbe. Profesionalisht në nëzirëm në formë të hukit, dorën. Dhe më anë gishti shkan në pozitën ora 12, 11, një. Na kur gjujmë, gishti kryesor shkan në ora 11, kurse këta dy gishtat shkojnë drejt. Kurse ju, kur shkani me lujtë bolling, ju do një me gjujtën këtë gishtin, do një me nëzirë në formën e në drejtimin e orës 12. Dhe më anë shkan në qitë pozitë. Edhe këta gishtat, pastaj e përcjellin topin mrapa. Edhe topi shkon drejt. Se ndrojmë këpucat, çështje pastërtie, apo këpucat, rëndësi? Okej, me take, po e heqim si opcion. Ka disa bollinga, për shembull, në rastin tonë në Prishtinë, është për shembull hiperaktivi që nuk i ndrojnë këpucat, për shkak timingit dojnë mos me harxhu kohë. Po këpucat profesionale të bowlingut e kanë shtresën, ka ma e majtë edhe djatha, nuk e kanë gumë, po e kanë i farloj si tepihi, për mërshit. Nuk lejohet me hi me këpucat rrugës, sepse më nësh me zhyt
Edhe dikush në qatë zhytjen që e ke bo ti, mënët, që shme thonë, stocking, anglisht, mënët me u koqit, me ngecë në ta dhe me artë e lëndimi i gjunit, ose mos e bëzot më rëdzu edhe mu lëndu. Këpucat e kanë efektin e vetë. Dhe më anë e kanë mrapa, e kanë gumë, të themra, këtu e kanë si kur tepi. Tash me këtor shasin, po kur donë munal, e prek themrën edhe... Frenon pak me themrën. Sa ma let edhe mundësisht në bowling kur të shkoj njerëz, se ishtë dasht se cili bowling me pasën një person që rrinë edhe jep instruksione. Unë besoj që i kish një mu edhe federatës, sepse kish ofru shumë njerëz, ndërkohë sikuron kër e kum fillu, kishin fillu edhe ishin ofru shumë ma shumë. Po në këtë rast është mirë me përcjell, nëse keni atrakcion, është mirë me përcjell edhe në YouTube. Dhe më anë ka këshilla që për fillestar, me shiu e kam fjallën bowlingun, se kur donë edhe... Mos më bune vëz me gjujtje në parë, me lënë krejtë. Zakonisht, tash unë të thashë, këta pinat më në shmi logarit ata njerës që t'ka nervozu, po bashkë qajtë që t'ka nervozu, që ata së në rrokë ma shumë. Qaj nuk rëzohet. Po shumë minutat e po du me i përmbledh pak, me që kemi hy, kemi njës një vetë të ri, ju na keni sjell edhe na keni mbush studion me plot sukseset, të cilat nuk kanë ardhur rastësisht. Faleminderitesh për gjithë punën nisur nga Nisreti e për cilët të ka ula, por edhe të plot të rinj tjerë me të cilët punoni ndër vite. A i keni vu synimet për 2026-ën? Çka ju pret? A jeni në përgatitje të diçkaje që ta përmbledhim me këtë edhe ta shohim se çka pritni prej 2026-ës? Na pret shumë punë, tash në mars, ka fundi i mars, do më thëmë me 28 mars, e kemi kupën e kampionëve për junior, aty ku kam e marrë unë e pjesë edhe 3 djemë tjerë, Andi, Bindi dhe Darsej. Aty i kam shpresat ma të mdoja, për shkak që vitin e kaluar ka qenë hera e parë ku marrë pjesë në atë kampionate dhe i kemi pas, do me thonë, disa gjero ku me 6 loj, deri lojën e 5 të ne jëmë konë top 4 për me marrë medalje. Po lojën e fundit ka ndodhë disa, që shtregova dhe me herët presioni, stresi, këto ketë jënë shtu në lojën teme dhe nuk kom arrit me mbri medaljen për 7-8 pikë edhe kom përfundu e 9. E ajo u konë dështë një moment pak i keq për mu, po të njëtën ku ka qenë edhe një forcë, e cila mu këtë vetë tash herën e dytë kur të shkoj ka me mdhonë shumë arsye për me vazhdo dhe me arrit qëllimin teme, po besoj që aty ka me mundu me dhonë maksimumin teme dhe për vete, për trenerin tem, për babin tem, po të njëjtën kohë dhe për flamurin e Kosovës, gjatë që gjithmonë burëm. Pastaj edhe kemi lojrat mesdhetare në Kroaci, cilat janë në prill. Do më thonë janë 2 kampionate shumë afër me njëna tjetrën sa i përket datave, edhe për aty... I bie shumë fokus në pjesën e parë të vitit, sidomos. Sidomos po me ushtrime, po të njëjtën kohë edhe me u pregadit fizikisht edhe psiqikisht për këto kampionate. Pastaj kemi edhe në tetor kupën e kampionëve të Evropës, e normalisht çka synon një sportist është gjithmonë medalja. Trener, gati për krejt këto sfida? One mas krejt këtyne qëndra jo në mrapa na kemi fillu veç pregaditjet me gjena. Tash me 30 janar na veç shkujna në kampionatin evropian për Grand Senior, se bowlingi ka edhe qitë opcion që ka generata. Dëmon janë juniort, janë seniort, janë senior 50 plus edhe Grand Senior që janë dëmon përmi 65 vjetë. Dëmon i mështet gjitha generatat edhe normal, pastaj e kemë kampionatin evropian të juniorve, tani vjen kampionati mesdhetar, tani është kampionati i femnav, kampionati evropian i femnav, kampionati i juniorve botnor, dëmon ka si vjetë është kalendari shumë i ngarkum, edhe normal që na i kem selektume ku presum ma shumë edhe ku presum ma pak. Po si vjetë, po të kalzej me eksperiencën e vitit kalum, si vjetë i na hije allin edhe shpresojna që bilet paktën 50% të garav me u këthy me suksese. Punën jem të e ba, hakin jem të ja dhongë, se punët ashtë në varët edhe fati normal që aty lunë rëll pak edhe stresi, vitin e kalu me ceki ka ula u kanën top 4, dhe më hanë deri në momentin e fundit, deri në 2 lojt e fundit ka qenë
medaliste. Po, e ka pas një problem, e kemi diskutu me Kaulën, kur jena në kampionat, jem kampionat, se kjo është në gjimnaz, në shkollë të mesme, edhe kur jem atje, shkolla jetë atje, nuk i nevoj mu fokusu, as mës me absorbu ngarkesa se të regojnë shoqet se sa ju mpytet kjo profesoresha, se mësusja e shtirë, tu kanë mbledhë mësi, ato lej atje. Kur t'jem kampionat, jem kampionat, kur të kthemi atje, vazhdojnë jetën të monë, që ato ju në konë do ngarkesa që kësa i ka kushtu, po besoj që kja ka marrë mësimin që duhet. Le t'i mbajmë pritshmërit lartë edhe me punën që vazhdoni t'a bëni intenzivisht, e thatë edhe ju që në ka një vit goxha i ngjeshur, unë nuk dyshoj që ne kemi mu taku shumë shpejt, base në fund të vitit, me i folë, mande i krej këtu eksperienca që nuk dyshoj që do t'jenë përfundume me sukses. Faleminderit shumë që erdhët, e na dhatë edhe demonstrime pak për fillestarët si puna ime edhe Arbin, po knajtësi që ju kishim. Faleminderit edhe juve, këtu ishin disa sa patëm ko, kur të filloj liga me korporata, atëherë e merë këngëtarin, ajna mëso pak neve me knu, ne mësojna pak bowling edhe që shtë shkanë. Faleminderit shumë për shtetjen edhe për këtë mundësi. Faleminderit shumë që na keni dhonë ftesën për me ardhë, dhe shpesoj që herën tjetër kur të vijim kemi me ardhë me ma shumë, jo veç kupa, po edhe me medalje evropiane. Unë po mendoj herën arshme me u taku në arenë bashk edhe me i bo tamam si duhet krejt demonstrime. Shumë e mirë. Faleminderit edhe njëherë. Po shkputemi për marketing, besoj i mbajtët mend, nëse jo hyni në kanalin YouTube të ATV-s, aty ku jemi live stream, po shkujmë drejt për së drejti, edhe ktheheni pak disa prej këshillave që dha Nisreti. Kthehemi në pjesë të dytë pas pak.